Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, u përfshi në një përplasje të re me gazetarët, këtë herë si dhe shumë herë më parë. Në shënjestër ishin gazetarët e mediave të pavarura serbe, Nova dhe N1. Në fakt, presidenti foli për sulmin ndar përfaqësuesve të studentëve që duan të mësojnë, Miloš Pavlović, duke krahasuar me një ngjarje ku një studente nga Novi Sad u sulmua dhe ju thye nofulla. Më shpjegoni pse ata djem në Novi Sad kanë kaluar 4 muaj në paraburgim, ndërsa këta që vepruan me organizëm, me qëllim e vetëdije, kanë vepra penale nga pakujdesia, ka pyetur ai. Kur gazetarët u përpoqën të përgjigjeshin se dhe ata mund të japin shpjegime, ai u përgjigj: "Përsëri ju dukeni diçka qesharake, ju nga Nova 1 dhe Nova S, mua jo, mësohu të sillesh më mirë birë, sjellje elementare, nuk do të ishte keq", ka thënë Vučić. Gazetarja Zhaklina Tatalović publikoi një video në llogarinë personale të platformës X me një koment ku përshkruan momentin së të tensionuar e të pakëndshëm. "Vetëm u pam dhe bëm shenjë që mund të shpjegojmë, por presidenti na bërtiti, u zemërua, iku dhe asnjë nga pyetjet", ka shkruar ajo. Ndryshe, gazeta Nova dhe Nova 1 llogaritjen si ndërmediumet e vetme të pavarura në Serbi, të cilat Vučić nuk ka arritur t'i fusë nën kontroll.